etj. Këto nëse janë dobishëm për shoqërinë, puna e orientimit seksual është çështje personale. Po. Njeriu nuk duhet përsekutuar për këtë, duhet përndjekur, duhet tallur. Në kohën e diktaturës hoxhiste, për homoseksualitet rrezikohej 8 deri në 10 vjet burg. Kjo koka ikur një për gjithmonë. Tani, siç është një miku im francez, e drejta për të qenë e drejta për diferencën, për ndryshim, që është ndryshe nga tjetri, kalon nëpërmjet indiferencës. Tani, ky komunitet, njerëzit që përkasin atij, letësillen seksualisht, shpirtërisht, si të duan me njëri tjetrin, askush nuk i pengon. Askush normalisht nuk do të thotë gjë. Asfar. Kjo është një çështje vetjake. Por unë jam kundër radikalizimit të vjetë të re tek ky grupim, të kjo bashkësi, komunitet që përmenda, sikur ne tani të tjerët duhet gati jemi fajtorë që ata kanë vuajtur dhe sigurisht ne që i kuptojmë këta njerëz, unë që i them që më mirë një Çajkovsk homoseksual se sa një ver ose Hitler ose Franco çardoni juve, Stalin çardoni juve heteroseksual, unë vetë them që ta kanë të drejtën e jetës, kanë drejtën e aktivitetit social. Por, që të hymë ka që të edhe, sa ta të aheqim sensibilitetin, ndjeshmërin familjes, deri tek fjalët, kjo është e papranueshme. Unë them që së pari çiftet të konceptuara sipas LGBTQIA-s kanë të drejtë jetojnë bashkë, të martohen, të bashkëjetojnë. Unë jam kryesisht dakord, le të martohen, të bashkëjetojnë. S'ka asnjë problem për mua. Por të marrin, të birësojnë fëmijë.